Përshëndetje të gjithëve, sapo kemi realizuar një mbledhje të dytë të Komitetit të Emergjencave Civile Vlorë me prefektin dhe kryetarin e bashkisë dhe të gjitha strukturat, qofshin këto civile, ushtarake apo të emergjencave civile që janë angazhuar në teren që prej pasdites së djeshme. Kemi aktualisht ende 250 forca civile dhe ushtarake në teren, në gjitha zonat e prekura, sigurisht është ai trekëndshi midis rrugës Romino Albana, kishës ortodokse dhe lagjes historike, në fakt që mbeten ende një pjesë të pallateve, garazheve të prekura dhe nën ujë. 62 janë të evidentuara si të tilla, ndaj të gjitha forcat janë të angazhuar në mënyrë që të çlirohen ujrat dhe të mundet të vijnë në funksionalitet të plot, qoftë stacionet e pompimit që kanë pasur vështirësi në mbrëmjen e kaluar nga gjithë ajo vërshimi madh i ujrave dhe i prenjeve të gjithë zonës, si kundër edhe hidrovorit të vijoj punën në kushte optimale. Jemi në një situatë tashmë ku po bëjmë të mundur dhe evidentimin e dëmeve në mënyrë që t'i qëndrojmë pranë qytetarëve dhe bizneseve. Lagja historike që është vërteta ka pasur disa problematika dhe është prekur dhe kemi 5 grupe në fakt që të bashkisë dhe duhet të falenderoj Ermalin për gjithë organizimin e ekipeve në teren, sepse tani është momenti që të qëndrojmë pranë të gjithë qytetarëve, të evidentojmë dëmet dhe të shfrytëzojmë të gjitha ato instrumenta financiar dhe regulator që japin mundësinë qoftë bashkisë, qoftë Agjencisë Kombëtare të Emergjencave Civile që të dëmshpërblej banorët për gjitha këto dëme që janë konstatuar dhe do bëjmë të mundur që në një periudhë shumë të shkurtër të japim edhe resurset e nevojshme financiare. Megjithatë, shkaqet a janë evidentuar sepse ndodhi kjo? Patjetër, e para njëherë ka shkaqe objektive. Kemi një situatë ku në shumë pak orë kanë vërshuar 20 cm ujë në një zonë gjeografike të limituar. Dhe pa dyshim që këto janë shkaqet e para objektive. Ka gjithashtu edhe shkaqe teknike që lidhen me situatën e gjithë rrjetit infrastrukturor dhe të evakuimit ujërave të zeza dhe të bardha në nivel bashkie dhe qarku, dhe këto janë shumë evidente nga gjitha ekipet në teren që po shohin sot se si që nga kolektorët dhe deri ke hidrovorët dhe stacionet e pompimit situata nuk ka qenë detyrimisht në kushte optimale dhe na duhet patjetër që të reagojmë dhe të ta përmirësojmë atë përmes investimeve në javët dhe muajt në vijim. Tani është momenti i përgjigjes së emergjencës. Është momenti që të sigurojmë që banorët të mund të rikthehen ato banesa që është detyruar disa dhjetra prej tyre t'i largojmë. Është momenti që garazhet e disa pallateve të zbrazen ujra dhe të rikthehet energjia elektrike dhe të rikthehet jeta normale në lagje të qytetit. Dhe është momenti që të bëjmë dhe evidencat atë dërmëve në mënyrë që t'i përgjigjemi banorëve. Kjo është rendi i punëve. Parasysh të vërshimi ujrave ishte i tepër i shpejt, ndërhyrja, a ishte e shpejt dhe e duhura? Pa tjetër që ndërhyrja ka qënë e shpejt dhe e duhur, pavarësisht se ekipet tona dhe ekipet e emergjencave civile dhe ekipet e bashkisë nuk lëvizin gjithmonë me media apo me foto nga mbrapa, kjo s'do me thënë që nuk kanë qënë teren që në momentin e parë. Kanë qënë 3 orë shumë kritike, në fakt nga ora 3 deri në orën 5:30, 6 të pas ditës djeshme ku vërshimi ka qënë maksimal dhe i vështirë për të menaxhuar, edhe aksesi ka qënë i vështirë, por që në atë moment kanë qënë në dispozicion edhe mjetet e kalushmërisë së lartë të forcave të armatosura, edhe fadromat e vendosura në dispozicion qoftë nga strukturat publike dhe private. Një lajmë i mirë është që gjitha akset janë tashmë të kalushme, bypassi ka kalushmëri të plot 100% që prej para një ore. Kështu që punët vijojnë, jemi të gjithë në krye të punëve dhe do bëjmë dhe një përditësim të situatës pas dite në orën 5:30. Në fakt që prej 18 orësh ka ende akse në Vlorë të cilat nuk janë të kalueshme dhe të aksesueshme, asusht se përmendet edhe rruga San Kushta. Çfarë po bëhet konkretisht për të larguar ujin i cili është prej 18 orësh në qytet? Atëherë kemi dy fishuar dhe po presim të na bashkohen edhe 10 mjete pompimi, 2 mjete me kapacitet shumë të lartë pompimi që përdoren vetëm për rastet e forcave të armatosura, apo do vendosim në dispozicion të bashkisë. Çlirimi i ujrave nga nën toka e pallateve është aktualisht prioriteti.
pa çliruar në tokën e pallateve, nuk do mund të shtensionojmë situatën në një pjesë të mirë qytetit. Do ecim hap pas hapi, do të shtensionojmë situatën në pallate. Ata pajisur punojnë me mjetet e duhura, shihen që punojnë me krah, të pamjaftueshme për të mbuluar gjithë kapacitetin. Atë kjo është një pyetje që më bëhet shpesh. Të gjitha mjetet dhe të gjithë punonjësit duhet vendosen në dispozicion, disa janë kërkojnë mjete të dedikuara, disa nuk kërkojnë mjete të dedikuara. Të gjithë janë në gatishmëri dhe të gjithë duhet të vendosen në funksion të menaxhimit të emergjencës. Fakti që një punonjës është i pajisur me mjete sepse të tillë ka detyrën dhe një tjetër është aty për të ndihmuar një banor, por nuk ka detyrimisht mjete sepse puna e tij nuk kërkon të ketë mjete, kjo s'do të thonë që nuk kemi në kushte. Do të shpërblejmë bizneset në vitin e parë. Atëre, legjislacioni parashikon në fakt një rend dëmshpërblimi që jep përparësi individëve që preken dhe familjeve. Bizneset kemi instrumenta të tjerë të cilët mund të po i konsiderojmë në fakt dhe i kemi shtruar sot në Komitet Emergjencës, siç është siç janë dhe rimbursimet përmes instrumenteve tatimor, dhe evidenca e dëmit do përcaktoj edhe vlerën e instrumentat të timor që mund të përdorin për bizneset, sepse presupozohet që bizneset të fakt kanë dhe instrumentet të tjerë, qoftë siguracioni për të ndihmuar. Gjithsesi, ne nuk do përjashtojmë askënd, qoftë individët, familjarët dhe bizneset, do i qëndrojmë pranë dhe do gjejmë instrumente financiare për të ardhur në ndihmë. Në fakt, duket se ishte e paprgatitur e gjithë situata për rreshtet. Nuk e di nëse ka pasur një mbledhje nga shtabi emergjencave përpara këtyre rreshteve, edhe nëse ka patur shtetarët nuk janë njoftuar. Çfarë masa shumë? E dinim që në do të bindashi dhe fatmirësisht ekzistojnë qindra mënyra për të matur edhe sasinë e rreshtit çdo ditë. Atëherë, s'është as pak e vërtetë që s'kemi qenë gati sepse mekanizmi i emergjencave civile është 24 orë 24 7 ditë në 7. Po ju jap një shembull që në gjithë rajonin janë prekur nga këto rreshje, kanë pasur dhe viktima. Fatmirësisht ne nuk kemi pasur situata të tilla sepse i përgjigjemi dhe jemi në krye të punëve edhe një herë. Ky nuk është momenti që t'i vëmë gishtin fajin përgjegjësisë një enti apo një institucioni. Këtu i gjithë mekanizmi emergjencës civile është në dispozicion dhe në krye të punëve dhe jemi përballë një situate, jemi përballë një situate që duhet t'i përgjigjemi nevojës qytetarëve. Përgjegjësitë do nxjerrën dhe do trajtohen më vonë. Trevori nuk ishte ministër, Partia Demokratike e Vlorës ka kërkuar. Më duhet të sqaroj diçka lidhur me hidrovorin. Hidrovori ka qenë funksional, vazhdon të jetë funksional. Nuk është çështje këtu hidrovori apo situata të caktuara apo bllokime të caktuara. Kemi një vërshim shumë të madh dhe një infrastrukturë që herë ka qenë pamjaftueshme për të mbuluar gjithë nevojën, herë ka qenë optimale, por koha ka treguar që duhet bëjmë dhe investime të reja dhe rifreskime të gjithë infrastrukturës, ujave të barda dhe ujave të zeza në bashkinën e Vlorës. Atëherë, zoti ministri rikthehem për disa të herë pyetjes. Partia Demokratike e Vlorës ka kërkuar prokurorisë nisjen e hetimeve por mungesën e masave paraprake me pretendimin se janë lënë në mëshirë të fatit me dhjetra qytetarë, duke u shkatruar jo vetëm banesat e tyre, por edhe pronat. A duhet të ketë përgjegjës më fund për këtë? Sepse është një situatë e përsëritur. Vërshime të tilla në 20 cm ujë në pak kohë nuk besoj se ndodhin shpesh dhe shpresojmë që mos ndodhin më shpesh. E para, e dyta, shteti dhe emergjencat civile funksionojnë në bazë të procedurave, paralajmërimit të hershëm, mbledhjeve të zakonshme dhe të jashtëzakonshme. Patjetër që jemi krejt të hapur të hetohemi dhe jemi në dispozicion të gjitha organeve drejtësisë të verifikojnë të gjitha proceset e punës. Unë di të them këtë gjë si ministër që kam për detyrë të mbuloj dhe portofolin e emergjencave civile, që çdo ditë, çdo mëngjes dhe çdo mbrëmje në telefonat tanë dhe gjithë hierarkisë ushtarake dhe civile që ne mbulojmë, ka një raport situate, ka paralajmërime që i vendosën në dispozicion organeve vendore, strukturave vendore dhe siç e thash, që prej pasdites së dieshme, pavarësisht në qoftë se ka pasur media afër, i ka ndjekur njëri, ka fotografuar njëri apo jo, ka pasur një ekip prej 250 personash në gatishmëri të plotë dhe ata persona vijojnë sot dhe tani në këtë situatë të gjendën pranë qytetarëve. Ka pasur edhe shumë qytetar të cilëve nuk është përgjigjur askush në telefon. Se nuk punon numri i emergjencave. Numrat e emergjencave unë i kam verifikuar vetë se vetëm zjarri.
Zjarfiksa përgjigjet sepse zjarfiksa është numri që edhe qytetarët marrin me të drejtë më shpejt. Ka rakordime midis disa numrave, qoftë aty të emergjencave shëndetësore, qoftë aty të emergjencave zjarfiksa dhe të policisë që rakordojnë më pas në qendrën operacionale në mënyrë që çdo gjë të trajtohet. Ju faleminderit. Ju faleminderit.